I ndodhi me Joelin, Ermal Mamaçi ka një paralajmim për të gjithë prindërit. Kush ka fëmijë di shumë mirë që ata shpeshherë kërkojnë të flenë në shtratin e prindërve. Mirë po kjo sjell edhe pasoja si shkelma, grushta e goditje në gjumë. Kjo i ka ndodhur mbrëmë edhe producentit, aktorit e moderatorit Ermal Mamaçi. Ai ka postuar një foto me Joelin në Instagram dhe jep paralajmim për prindërit. Kur fle natën me kalamajt është sikur fle me vandamin, nuk ka rëndësi nëse ata flejnë nga ana e gruas, ata përsëri do të gjejnë ty në errësirë. Sot natën, 3 goditje me kokë, 4 shkelma në fyt dhe 2 grushta të rinjve. 3 herë kam rrezikuar të më dalë syri. Mbrojni veten miq. Mos flini me fëmijët, ata nuk dinë ç'bëjnë në gjumë, ose bëjnë sikur janë në gjumë dhe na rrafin se ne i detyrojmë të hanë bukë dhe të bëjnë mësimet. Kujdesuni për veten, mbroni partnerin nga fëmijët. Shpëtoni sa më shumë sy të mundeni, ju përqafoj miq, shkruan Ermali.